Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi. Kjo është një ditë gjatë gjatë së cilës nuk do të ndiheni rehat, veçanërisht në dashuri, ku nuk do të arrini që të gjeni zgjidhjet e duhura të disa problemeve. Gjithashtu ka disa çështje profesionale të cilat nuk ju lejojnë që të ndiheni mirë, duke ju vënë në siklet. Demi. Keni nevojë për disa siguri si në sferën sentimentale edhe në atë profesionale. Mundohuni që të jeni më optimist, pasi tashmë nuk do keni mundësi që të korrni fryte të mira si në dashuri edhe në punë. Por pikë së pari mbani parasysh se nuk do të mbeteni peng të së kaluarës dhe gjërave që nuk duhen. Duhet të relaksoheni dhe të pushoni më shumë. Binjakët. Parashikohen ndryshime në sferën profesionale. Bëni kujdes ndaj të gjitha çështjeve dhe marrëveshjeve që duhet të arrini. Në sferën sentimentale do të jeni në fazë rimbëkëmbje, ku do të keni mundësi rikuperimi nëse keni kaluar momente kriza. Gaforrja. Kjo ditë do të karakterizohet nga një forcë e pashtershme e cila lejon që të përballeni dhe të zgjidhni çdo lloj problemi. Do të ndiheni shumë mirë në raport me javët e kaluara, ndaj mundohuni që të përfitoni nga ndikimi pozitiv i planeteve për të arritur rezultate të dëshiruara. Luani. Ju pret një ditë në ritmin e duhur ku do të keni dublesë fizike. Rikuperimi do të vijë vetëm nga e premtja. Lëreni ditën të kalojë dhe mos u përfshini në polemika. Virgjëresha. Kjo ditë do të jetë mjaft e favorshme, ndaj mundohuni që të mos ju shpëtoj asnjë mundësi. Mund të zgjidhni pa kënaqësi të cilat janë të mbartura prej kohësh, ndonse nervozizmi nuk do të mungojë. Peshorja. Do të përballeni me tensione ekstreme dhe zhgënjime të mëdha, ndoshta për shkak se nuk do të ndiheni më lider në disa situata. Ndryshojeni gjërat që keni për të bërë në mënyrë që të ndiheni më të inkurajuar. Akrepi. Kalimi i tranzitit i hënës në shenjën tuaj do të rrisë pasionin dhe intensitetin me njeriu tuaj të zemrës. Ndërkohë duhet të shmangni krizat dhe të reflektoni më shumë për çështjet ekonomike. Shigjetari. Ju prit një ditë pozitive e cila do të jetë mbushur me emocione të bukura dhe forcë. Përfitoni për të programuar diçka të bukur. Mjaft të favorizuara janë edhe aspektet e tjera të jetës tuaj, përfshir edhe ato ekonomike. Do të keni mundësi që të gjeni zgjidhje të mira. Britsjapi. Kjo e mërkurë do ju gjejë të fuqishëm dhe gati për të rikthyer në lojë. Do të keni mundësi që të jetoni emocione të bukura, sidomos në sferën sentimentale. Pikërisht sa i takon ndjenjave, do të keni mundësi që të jetoni emocione të bukura, si dhe takimet janë mjaft të favorshme. Ujori. Në sferën sentimentale nuk do të jeni shumë të qetë. Megjithëse jeni përballur me një krizë ose po jetoni një dashuri pa pasion, në pritje të diçkaje tjetër, shkruan Gota News. Ka ardhur momenti që të reflektoni mirë dhe të kuptoni se çfarë dëshironi në të vërtetë. Peshqit. Ju prit një ditë pozitive dhe interesante në çdo drejtim, si për sa i takon gjinjave dhe në sferën personale. Janë mjaft të favorizuara takimet dhe lidhjet e reja, po jepni shumë rëndësi anës tuaj emocionale, pasi keni nevojë që të ndiheni të dashuruar.